Yjet në Lëkurës, kushtuan Sarandën. Po, e kemi bërë në Lëkurës, ka qenë një spektakl shumë I bukur, një spektakl veror. Sigurisht unë kisha provuar dhe ambientin e hapur, sepse unë kam bërë dhe Balkan Soul në teatrin Kame. Sa e vështirë është realizosh një spektakl në ambientet të hapura? Shumë e vështirë, sepse ti nuk e vetëm çështje teknike, ke dhe hallin e kushteve atmosferike, që mos bjerë shi, mos... Spektakli në Lëkurës mua më ka kushtuar shumë para Rozi, sepse kur është realizuar, është mbajtur në 16 korrik, që është kulmi I sezonit në Sarandë, dhe ata njerëz vetëm me ujë nuk I mbajë dot. Përpos hoteleve dhe ushqimit që ishin dëshmimet janë stratosferë në kohë vlera shumë të mëdha. Kemi kaluar shumë bukur këtu me Kastrio Tushën, Adrina Paloja, Mariza Ekonomi dhe Armando Likaj, një spektakël me një orkestër shumë të bukur, të drejtuar nga Jusi Alxhani. Jemi kënaqur në Lëkurës.